Detajet të reja për vrasjen me eksploziv në Sarandë, viktima me precedent njihej me Nofkon Bushi. Policia ka bërë me dije se 58 vjeçari Yusuf Iacaj mbeti i vrarë mbrëmjen e dieshme në qendrën e Sarandës pas një shpërthimi me tritol në makinën e tij. Ai ishte emër i njohur me precedent penal në të shkuarën. Shpërthimi ndodhi rreth orës 23:30 në lagje numër 3, në të njëjtën lagje ku të birit Yusuf Iacajt, Klaus Iacajt, vetëm 3 muaj më parë i hodhën në erë mjetin me tritol. Iacaj, i cili njihej ndryshe edhe me Nofkon Bushi, ishte i njohur për policin që para viteve 2000. Në qershor të vitit 2010, Iacaj mbeti plagosur pas një konflikti me sendet forta në lagje numër 4, ndërsa në tetor 2011 i shpëtoi një atentati me armëzjari po në Sarandë. Në korrik të vitit 2022 përfshi në një tjetër përplasje ku arrestua me një përforcues grushti, ndërkohë që një tjetër person u kap me armëzjari. Vitet e fundit Bushi merrej me sektorin e turizmit, duke transportuar turist me skafin e tij në zonat bregdetare rreth Sarandës. Policia po heton shkaqet e plota të atentatit. Një nga pistat kryesore që po hetohet është ajo e hakmarrjes. Kjo vjen pasi në 17 korrik 2025 djali i viktimës, Klaus Iacaj, 31 vjeç, aktualisht i arrestuar për krahje të autorit të krimit, dyshohet se ka qenë i përfshirë në një ngjarje të rëndë kriminale. Në atë ngjarje, Ramadan Zoto plagosi me armëzjari 2 persona, Gëzim Hajdaraj dhe Ernest Lama në lagje numër 4 të Sarandës. Vetëm pak ditë pas kësaj ngjarje, në 21 korrik, një person i maskuar me mask silikoni vendosi lëndë plasë në automjetin e Klaus Iacajt, duke shkatruar plotësisht. Policia po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe për identifikimin dhe arrestimin e autorëve.